E mirë këtër në trasfetim të drejt për drejt, mi që të dashur për pjesën e fundit e kafeshetë, zagonisht është një hapsir dedikuar kulturës, artit dhe showbizit, por edhe thashtët themeve në njërë, me gjithat ka rraset kur thashtët themet dhe paragjukimet, mund të bënë dramatike në jetër e një individi, e kemi provuar në kurriz e shqiptarët, e është momenti të provojnë dhe të huaj që i qarkullojnë në për Shqipëri, është me mua në studin në këto momente, një personar që e keni mund të keni të gjuar pak në për portale, por shumë për jush nuk e njojnë, që e të Gjenifer Shole Mirëmgjes. Bon Gjorno! Mirëmgjes, bon Ti e nga Monaco, tu se i di Monaco, no? Si, A, di Monaco, Monaco. Per ose qëtadina Zvicera? Si, por është qytetar i Zvicrës, kështu uh, që frëngjisht gjermanisht, italisht mund të komunikosh, por s'ajo palare në kualsi si lingua. Pero, okay. Pero shëlljamun italiano. Facciamo italiano. Si. Facciamo italiano Jennifer. ë uh, Për sa ditë është i lirë? Da quanto sei libera? Da venerdì. Që nga e premtja Jennifer është një qytetare e lirë, por para të premtes ka kaluar plot 8 muaj uh, në burg. Me një akuzë goxhatë rënd, ai pasato 8 mesi në prigjon. 8 mesi si. Pero non eri condannata. Uh, ancora no sono stata sono stata uh, ho avuto l'enunciazione sì sì il tempo era il tempo di aspettare per il giudizio Paraburghim? oh sì para <laughs> hai imparato la parola para burgim ah oh, ho imparato qualche sì Ma i dhe, dhe vive averi në parato altre parole Si, anke okay, e parolace Në prigjone Si, si <laughs> Si, anke, okay, pero me lo tengo për me <laughs> Në burg kam suar dhe fjallë tjera shqip Dhe si që do tra dita kam suar fjallë të pista Me gjitha të mishtë të dashur Për ju që sapo vini në kafe shjeto Në syri televizion dhe në syri FM në këto momente Do doja të ju transmitohen këto qaste Një material vogël për të ju Kush është Jennifer Sholet Në këto momente me mua në studio Dhe më pas rikëtemi Ta njojnë pak më mirë Jennifer Kollet fitoj lirin pas 8 muajve që ndrim në qëllin e burgu të grave në Tiran. 39 vjeqare e lindur në Monako u arestua në kërë qytet, ku dreton të një kompani zvicerjane investimesh, dhe u akuzua nga gjukata si bashkëpuntore një kameruna si që tentoj të fusë në Shqipëri 1.2 milion euro të falsifikuara. Të premë të gjukata e tiranës rëzoj akuza ndaj saj dhe e dekleroj të pafajshme. por edhe për Jennifer, drecësia e vënuar është drecësia më huar. Drejtësia në Shqipri është shumë e mirë, por është shumë e Kjo është fatkitësi, pasi mund të ishte më e shpejt, base kanë shumë qështje, por them që ata duhet të riorganizohen, ta bëjnë atë më të shpejt. Si pas saj shqiptare duhet i besojnë drejtsis? Pa tjetër që duhet, duhet ta bëjnë, vetëm se shkon shumë gjatë. Ata duhet ta bëjnë më të shkurëtër sepse, kur je i pafajshëm dhe je në burg, është e të mershme. Po, ata duhet të besojnë në drejtsi, por duhet të jenë të duruar. Durim, pas e një rrugë e mirë në drejtsin shqiptare. Unë ja dola e vërtet a doli, të regon Jennifer. Nga ana tjetër, në qëllit e burgimit, 39 vjeqarja ka dëgjuar për histori të korupcionit, për të dënuar që kam paguar për të fituar lirin. Ende e këtu. Nuk mund të themi që gjithë shka është e pastor. Unë pata gjyqtar shumë të mirë dhe më nëzorën pa paguar. Kur dë gjova të gjërat pagesa, unë uroj që kjo të mbaroj pasi nuk ka sens, që dikush që nuk ka bërgjë, që është i pafajshëm, të paguaj. Plani i saj më i shpejtë është takimi me familjarët në Monako e më pas rikthimi në Shqipëri. Erdha këtu për të ndërtuar një kompani të madhe, të krijoj projekte dhe të realizoj pasi mendoj se ky është vend në zhvillim. Takova njerëzit e gabuar të cilët mbas e donin të fusnin para false në Shqipëri, por as dia e as kisha lidhje me këtë gjë. Sigurisht që do kthehem. E dua Shqipërinë. Fatin e Jennifer nuk e patën dy të bashkëpandehurit e saj, të cilët u dënuan me nga 6 vite burg për falsifikim të monedhave nuk e në shëvë, është në vjetë trasha historie e Gjenifer Sholej, cila është arrestuar në kuadrë operacionit të lastra. Duhet thënë që operacionit ka filluar me arrestimin e një shteta si Afrikan në Rinas, me 1.2 milion euro falso dhe me disa lastra për prodhimin e kartë monedave falso, ndërko Gjenifer me sa duke është një person me cili nuk kishte kontakt, por kishte kontakt me një qytetar tjetër Afrikan Una storia un po' complicata, la tua, però sei finita in galera, per farla breve. Uh, mi puoi spiegare a, a me, al pubblico albanese? Sì. Uh... Qual è la, è la tua implicazione con la mio... storia di 1.2 milioni di euro falsi? Assolutamente ho nessuna implicazione no perché la, la, eh, la, pers la persona per la che si è fatto arrestare all'aeroporto non la, non la, la conoscevo. Non è Non qualcuno? Però conoscevo Por? quel suo amico che si occupava di... di, di di prenotare, l'albergo, etc. per lui. Por personin që kam njohër është një miku i këti zotri që në Rinas, i cili kishte për të, gjetë të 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 gjithë të thjeshtë hotel dhe akomodim për këti zotrin. Si, e paj... Për kele e konushu të kusta persona? Kusta për skuelo kë vëllëvo. Këtë zotri e kam njohër? Në konushu të për kemi gjithëve kë vëllëvo investire në in Albania, po me i u që unë kompanija... Më kishtë kontaktuar p që duan të investojnë në Shqipëri, sigurisht në këto kontekste më ka gjetur dhe kontaktuar dhe më ka shpjeguar se deshte të investonte në Shqipëri. E questo situazione mi sono ritrovato dentro perché ci avevo il contatto. Dhe arsye pse un jam arrestuar është thjesht se kisha numrin e telefonit të këtij zotëris, kisha kontaktin. Eksakt, eksaktament. Così così sono un Cioè un giorno eri un uh, proprietario di un business grande che faceva progetti, l'altro eri una Integjone. incelcerata. Do ja. një ditë ti një përnar biznesi që mërët me projekte të mëdhaja, me kompani, me gjëra të nesër me një në burg full posta. Palja më dilio të mezi di galera? Gëtë, si. Di prigjone ke galera unë në temën. Si, si, era... Klasin pak për të të muaj të burgut. Non era kësi difficile, përke... Nuk ishte da që vështirë? Përke dobbiamo e se un po solidare, non... Dëtime pak solidare, që... Però sempre una prigione sei chiusa, dicevo, Burgos, anche se puoi uscire dentro da un giardino. Non Non c'è vita, la vita si chiama. Perché è ferma. Ma tu hai tre figli? Tre, sì. Nel frattempo, hai parlato con loro? Certo, certo, potevo si può chiamare dieci minuti al giorno. Non si dieci minuti a dieci informatica. Come la loro. come era durante il tempo. Già da lo ha detto la loro situazione durante quegli otto mesi. Sono al, le due sono all'università. Due all'università di antro? E il terzo è sta con suo padre, non l'ho sentito molto. E me, è difficile per, per, più per me che per loro, penso, perché sono abbastanza grandi, meno male. Però sempre è problematico con una famiglia o una cosa del genere il momento più simpatico in prigione? il momento più simpatico in prigione? oh ho incontrato delle, delle persone molto bene cambra da sciogliere ma questo classico? sì, no, ho avuto dei momenti che facevano ridere dobbiamo cam, trovare dei modi di ridere campa avuto un momento dice camgetro muzieto ma non per ciascio? Sure. sì perché c'è anche gente di fuori che aiutano C'è un'associazione che, che viene, che fa molte cose, delle feste, eccetera. E questo è molto importante per i per, per carcerati Ma non è tutto bene? No, è tutto bene, no. Parliamoci un po' dei momenti un po' difficili, incontri con gli avvocati, eh, questo tanto aspettare, tanto stare. i më prigjohën e perso, a i avutu momentin ku e kredo a perso la pacienca. Ta si pak për momente të vështira, momente ku kjo humbur dhe durimin. Ho o perso tuto, kando la, la, il prokuratore a kjesto nove ani per me. Gjitha i humba ku kër inizio... prokurori kërkoj nënd vite për mua. Sën o... -o, -o momente në parë? Non sapevo kome reagire, infatti. Nuk si të perché... reagoja. Perché era terribile non sapevo come affrontare questa situazione quindi sì, adesso come, non realizzo ancora che sto fuori ma cosa hai fatto questo fine settimana da venerdì fino ad oggi ho visto qualche amico ho visto molto il mio avvocato Stefano <laughs> Tu provando... se inocente, pero ljallë të ridu e së në no stati cert, kondenati. Certo, absolutamente. Pra, është zyrtare që uh, Jennifer është e pafajshme, por nërkohë dy qytetarit e tjera afrikanë janë të dënuar me nga gjasht vite, në faktë si pas vendimit gjukatës shkallës partë të tiranës. Mm. Uh, uh, cili do tjetë hapi tjetër? Kuale Sara i lë paso legale? Prosimo paso legale, prosimo paso legal, penso ke Uh, por si më pasu legal, se la... Lëkë prokurë fa apelo, di si, perché... nësë disi... Nësë prokurëri do të qojë so në apel që është të? Në nësë kënë të tempë, po? nësë so exatamente këzë së që dëra. Pero në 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 kërë afinitë kompletamente. Më në thjeshtë jam e lirë, por nuk është se kam baruar saga e buetis ma... Uh, ti se në të kështë ato unë o una fra intencione? Me se si ka që një padrecija po një keshkuptim? Këmë e gjithë posu dhjere, këmë... Si Se le investigazioni fossero state fatte un po' più non correcte, profondamente, right? eh, questo non, non era successo. Non Però pff, dappertutto in mondo, e non è solo qua, che la giustizia buono, è lenta, e quello si sa molto vanno. bene. E, e, ci sono tanti casi tutti i giorni. Mm -hmm. On ke jo në ke... Ma përke il prokuratorit doveva veva lësharti i më prigjone në Elfratem, po po te esere... po provato, a ke dhe stade... rede esere arës të shpi? Kam përkuar arës të shpi e në fakt? Ma, me asem sempre e rifutato. Por ma kanë refuzuar gjithë mërë? Përke, së në stranjera, ve pensavu kam të bua skapare. Se jam se do ikja. Pero, po së kapire, pure kuasë. Edhe këtë mu ta kuptoj? Però sono contenta di essere fuori, che la verità sta uscita adesso veramente. Però sono lì un trucchio a miasto, da che è vero da doli, ma in fondo. Hai parlato di gente che uh, sapeva di essere colpevole e comunque ti salutava da si. dentro. La, mi puoi spiegare? Ha fatto loro un si, fatto di si, intervista si. nel senso, Jennifer, da per niente stati a Cisne Burgosur, perché non per me è paghe, sapeva che hanno... E ka në burgu në gëgja më herët? No, si, unë e bërë, Una mattina una doveva andare al al tribunale ci vado per preparare già me gli affari perché mia famiglia ha pagato il giudice Poi dice Poi dice che gati para se scondi in giugata se dinite che do morte pafai si o se do liroje se se famiglia kishte thon che kishte paguar il giudice o il procuratore che aveva pagato non mi ricordo più Non che camp chart non se kishin paguar il gjyjtari na fine è uscita allora non so penso che stavano scherzo e ma io che sono innocente qua dentro ad aspettare e una che paga quando è colpevole perché era colpevole mm. e che che esce per me Muciamo pa fashme un ghetto de mtu brënda dhe një që është e fashme që e pranonte që ishte e fashme paguan dhe del. Per me era un po' difficile a Isto pa che vështirë për mua. Un po' difficile a accettare una cosa del genere. Ta pranoj. Uh, Ta pranoj me qenë. Ë, megjithatë dukesh i grua shumë e fortë, semri una donna molto forte. Tia... Provo. <laughs> Ti ha ajutatu kësta koza, a ja vuto momenti di breakdown, oppure l'avokato e stato bravo anke? L'avokato e stato molto bene, e stato molto vicino. Në ka qëndrua e... shumë apër avokati, dhe përse duke me forte, ja kam dalë, ja përpik, ka in qëndrua shumë apër avokati. Ma përre portato un dolce grande për mi mjë kompleano. Në ka qëndrua dhe un bërësira për ditlinjën time, brënda në burë. No, no, e stato molto kuak për me, veramente. E meno male, perché io sono qua senza famiglia, senza nessuno. un bostetti, è pa' no? bështeti,

Nuk e ke... Kujdi ke, tanti a, best... momenti di pensiero o solitudin? Qërto... Shumë momente vetëmi e dhe mendimi? Se, la voj, la solitudin non la voj avere, vere, përke që sempre kualkuno... Por dici... në vërë dhe dhe kure do vetëmi nuk e gjendot se ka një për njërës vërdal? <coughs> Pero dentro se e mëllë të vërë sì. Por brënda je absolutisht shumë bosh. Ndërko, duhet të pak edhe këtë imajin në vogu që kemi shkaktuar të biznesmenet e huaj. Ma, kuante eh, voltit i se si kjesto durante la tua prigjone lunga o të Ma këtë që faqe ju në Albania? No, përke ju sem privullu të venire në Albania. A e pyte vete se të gjdrejqin dojë kusht të qojnë në Shqipëri, nërko që po vuajë të të muajë burgim të pa drejt, por thot që jo, ne ka dashu gjithmonë të vinë Shqipëri? No, në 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 qëntrava. Ska pas Non e la kolpa de l'Albania, se sënë stata në prigjone. Nëse unë ishë a vërë. E la kolpa di këste persone, ke me sënë mese unë situacione, e kompletamente pa Ata bëmë punë të tyre. Kontinuera so. e laborari në Albania o të në Andraja dhe të? Së në pjena në lëso, në lëso, për zafarë, së në për përës sa në kura. A do vazhdojsh biznesin të në Shqipëria, po do të largohesh dhe nuk e ka ende një përgjigje për këtë, A do i kërkosh shtetit dëmë shpërblim, apo nuk mund qëhet që i ke bërë padrecisht të muaj burg, kjederaj unë risarqimento, a lo stato, për le avokat, o përre në podjetë? Me dhe fa që të, të mi avokat, në lo stato. Në këtë mërët avokat, që nuk e kam një ide, nuk e kam Falui, le kose kërë guardë në le le, këmë si kjama, le, të të li, le, procedurë, le, gali, procedure... do vali nga procedurë të do të i bëjë avokatë. Në vërë përvedere, le tribunal, në vërë përvedere. Nuk no të asë të tue... shofë më gjukatën, mëllë të albanezi la pensë në komente. No, lo so, lo so. Që farë mësove nga gjitha kjo? Këzë e imparatët të të kuesto? Këzë e guadanjatë, këzë e tiratë të fori? A, o së kretë libro. A, kam shkrua një liber, <tip> thotë, Gjenifer Shole? Si, o libro, i me venu të nuove ideje, onke. Kam dhe disa i të të rea Sì, perché c'hai tempo di pensare, c'è tempo da, da, da occupare, Beh, ho pensato di scrivere un libro, mi ha fatto anche un po' di terapia come per passare... Terapia infatti? Sì, po'. Uh, fatto okay. un po' Mi ha fatto molto bene e... È Un po' come il conte di Montecristo? Dhe, është pak që si konti si. Montekristos burgimi pa drejt dhe akmarje temi që po un po unë po, un po su la stesa kose me diversamente në gjahën pak po ka, ka ndryshime se sigurisht është kontesha e Montekristos jo konti në këto momente Jennifer, uh, qëfar në toj qytetarve shqiptar por dhe atyri që shpesh janë përbalur me Drezzina e cosa diresti agli albanesi, ma soprattutto a molta gente mm. che si è trovata ad affrontare una giustizia ingiusta in questo paese? Ah, direi di, di prendere un buon avvocato. Di solito, vieni avvocato. <ride> molto, molto intelligente il tuo consiglio. si për kjero në video alternativë. Ma palamo anke për kjo dhe dhe dan një kja subito, non solo tu, ma lë tu o biznes, në ke punto e ratë. Klasin pak për dëmë që ka pësuar biznesi sa në qapike ishte? Sono tornato a zero, përke... Për këtë më këtë zero? Anke që të nevo a parlare, përke... Mi klienti, la gjenti kënë kjo fatu dhe i projekti, me në visto a la TV. Klientet më cilët kanë punua, më më para kanë parë televizor, më Mi fa molto del male, anke oggi se me ti... Mjë nëmë su Google, vedi tutë questa storia. Sotto non sapevo niente në, në Google e scelte këtë historinë. ma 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 veramente fatte molto male a mia carriera. Mi ha caduto tuo assumere carriera. Mi Ma gli articoli sono in albanese, quindi devi lavorare con ah, gente che... Si, eh, sì, ma però, se si Google Translate... <laughs> Google è un po' più che un fatto, e che oggi abbiamo fatto un tour. Se vedi una foto di una donna, di me, uh, arrestata, vai a provare a capire cosa hai scritto sotto, no? E por, mi ha fatto ciò che foto, pas se dhe nuk ka c'è niente si fare, se ci fa il fatto di posto, sicuramente, i me Jennifer, unë urojë që ti kesh të keshë një shie tjetër jo të Shqipëris, jo augurë këtu abja unë alë të dhe lë Spero, spero, veloqe, përke... Mi devo vori për rialcare, daj. Dojë të ringrim dhe të kalë Mi a rialcero. Dhe do ringrim. <laughs> te lo augurë, grazie të i së restatë e konojë. Grazie a te. Ndërkomi që të da që në mbëllim këtu ishte historia e, e pazakonte Jennifer Sholet. bashkë do të rëshimi nesër në 7.00, do të shimi në Syri Televizion, do të gjojmi në Syri FM 89.8 MHz dhe do të ndjehemi në valet online të Syri.net. Dere të rëpa një ditë